vjen keq shumë që në këtë sallë të nderuar të Kuvendit ne dëgjojmë populizmin i cili në fakt na vjen nga thirrjet revolucionare që kanë prodhuar vetëm gjak në histori. Populizëm ekstrem, i cili tenton që të shbëjë dhe historinë. Enver Hoxha, kur shkoi në Beograd, në fakt nuk foli për Kosovën. Enver Hoxha, kur shkoi në Beograd, në fakt diskutoi atë që ishte plani i kohës për Jugosllavinë e madhe, për Federatën Ballkanike që do përfshinte Bullgarinë dhe Shqipërinë. Ndërkohë që sot Shqipëria, një republikë e pavarur, ka kërkuar përmes kryeministrit Edi Rama në Beograd që Kosova, një republikë e pavarur, të njihet si realitet. Populizmi përkundrejt fakteve, sepse dëgjuam përfaqësuesit e një lëvizjeje që për mua është në kufita antikombëtares, të na fliste për Kosovën duke reaguar me orë të tëra vones, pasi kishin reaguar jo vetëm Ministria e Jashtme, po edhe shumica e grupit parlamentar të mazhorancës. Po kur vjen momenti për ta kthyer në fakt, ata mungojnë, sepse spastrimi etnik është i papranueshëm në çdo rast, e në rastin që ndaj kombit tënd, në çdo hapësirë gjeografike të kombit tënd. Kur vjen fjala për spastrimin etnik në Çamëri, që ky shtet e njeh si ditë genocidi ndaj shqiptarëve të Çamërisë, partizat e vogla munguan në këtë sallë të nderuar, ku ishin përfaqësues me shumicë të Partisë Socialiste, por edhe të opozitës zyrtare. Ata zgjodhën që në ditën që dënohet genocidi e në ditën që dënohet spastrimi etnik, të fshihen si struci dhe të zhduken. Kjo ka të bëjë në fakt me gjithë rrymën politike që ne shohim, sepse në fund të ditës është vetë fisi i një kolegut ton të panderuar këtu, që masivisht votonte për Fredi Bellerin në zgjedhjet lokale në Himar, sepse Himara duhet të konsiderohej si një hapësirë e vorje pirotizmit, dhe më vonë, kur erdhi çasti për zgjedhjet përgjithshme, padyshim që votoi për një parti e cila me gjasme është kundër spastrimit etnik dhe genocidit. Fjala përkundrejt veprës. Ne si shumicë kemi zgjedhur edhe veprën, edhe fjalën. Këta, partizat e populizmit antishqiptar, kanë zgjedhur vetëm fjalën kur u intereson. Përfundoni, ju lutem. Dhe me vepër kanë treguar sa herë që u ka ardhur rasti në dorë se janë thjesht antishqiptar.